Rezullimi i koncesionit të check-up nuk e kalon pa para pronaren Vilmanushi. Ogerta Manastirliu apo drejtorët e spitalve qendror dhe rajonal e kanë sajdisur me miliona euro të tjera duke i kompensuar sa do pak humbjet në këto kohë. Volnews ka siguruar dokumentet e disa tendrave të kryer në arkun kohor 2016-2021, të cilat kanë si objekte blerje implante ortopedike, pra ekurat, protezat apo pajisjet që vendosin pacientët me thyrje kockash. Megjithse me një distancë prej 5 vitesh fituesit dhe procedurat janë të njëjta, fituese del kompania trimet e zonjës Vilmanushi madje pagar dhe me vlera shumë afër fondit limit.